Kjo është pjesa kryesore e asaj çfarë ka ndodhur. Ndërkohë, ti ke reaguar edhe përmes një statusi në rrjetin social Facebook. Do doja mirëkuptimin tënd që të jemi sa më konciz për shfrytëzuar sa më mirë minutat që na mbeten. E quan kanosje për shkak të detyrës së një të zgjedhuri publik. Pse? E sqarojmë pak. Çfarë do thotë ky rast? Sepse qartë dhe ajo që kemi parë ditën e djeshme ishte një kërcënim për burg ose për rastin që i bëhet një deputetit kuvendit Shqipërisë për shkak të detyrës që ajo ushtron. Pra, kallëzimet që ka bërë Gazment Bardhi janë të gjitha kallëzimet dhe denoncime që ai ka bërë për shkak të detyrës së tij si deputet i kuvendit Shqipërisë, si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe pikërisht për këto kallëzime që ka bërë apo denoncime, një gazetar i cili njihet për afërsinë dhe lidhjet e tij të ngushta me Edi Ramën dhe Partinë Socialiste, kërcënohet në mënyrë të hapur në një media publike, kryetarin e grupit parlamentar në fakt një deklaratë apo një editorial që nuk ka besuar asnjë lloj lidhje as me media as me gazetari, sepse nga fillimi deri në fund përmbahet vetëm të pavërteta. Pra thoi Gazment Bardhi po shtohen çështjet me drejtësinë, ndërkohë që Gazment Bardhi nuk ka asnjë çështje me drejtësinë përveç kallëzimeve që ka bërë ndaj eksponentëve më të lartë Partisë Socialiste dhe ndaj qeverisë së Edi Ramës. Thuaj që SPAKU e paralajmëroi Gazment Bardhin, në fakt SPAKU nuk paralajmëroi Gazment Bardhin, SPAKU doli dhe tha që mesazhet që janë dërguar Gazment Bardhit dhe që media si media ku punon gazetari Balla i shpërndajnë dhe i marrin si të vërteta dhe të mirëqena, janë të papërteta, janë të sajuara dhe i bën të thirrje që mediave që përdoren nga qeveria dhe krimi organizuar që mos të përhapin lajme të tilla të pavërteta. Dhe megjithëse për këtë do ishte shumë e qartë cili ishte qëndrimi i SPAKU, ai përdori këtë moment për shpërndarje dy lajme të pavërteta, por edhe për të bërë një kërcënim të drejtpërdrejtë ndaj Gazment Bardhit, që mos vazhdonte aktivitetin e tij denoncues dhe kallëzime që ai ka bërë deri më sot, sepse mund të ketë fatin Ervin Salianit pra të shkojë në burg, apo fatin Ervin Martinait, i cili është i zhdukur dhe dyshohet se është vrarë. Kjo është rasti tipik i një kanosi që i bëhet një funksionari publik për shkak të detyrës dhe ndër shtimin tim prokuroria do duhet të kishte filluar me një ja, do më thuash pas pak se dua ta sqarojmë.